Komuna e Ferizajt për herë të parë gjatë verës së si vjeme do t'jetë një koqire e një ngjarje e të rëndësishme kulturore, ku pritet të performojnë emra të mëdhenj të artit dhe të këngës shqipe nga Kosova e Shqipëria. Gjatë manifestimit të ditëve të diasporës, për tre net me radhë po planifikohet të ketë një koncert artistik që do të organizohet nga një kompani private për qëllime promocionale, por në këtë rast nuk do të mungoj edhe mbështetja e komunës e Ferizajt në mënyrë që t'i ofrohet audiencës sonë kjo ngjarje e mirëfillt kulturore. Sabri Pajaziti nga Drejtoria e Kulturës shpjegon detaje nga ky organizim që është quajtur Festa e Miqësisë. Po e veçanta këtij manifestimi do të jetë diçka shumë pozitive që do të jetë edhe Festa e Miqësisë e organizuar nga organizata kompania Connect nga Gjakova bashkëpunim me një organizatë tjetër nga Tirana që kanë një farë lloj promocioni, por njëkohësisht organizojnë tri koncerte, faktikisht një koncert po tre net që do të zgjatë. Edhe do të performojnë këngëtarët njohur nga estrada e Shqipërisë, Aleksandër Gjoka, Elton Deda, Redon Makoshi, edhe një numër tjetër nuk e di tash sa kush për shkak që është ende herët konfirmohet, po mirë është si themi dy ansore. Pikë spore për shkak që gjithë kjo kosto do t'i kushtoj koneksit ju neve. Edhe është një si themi një lësim jashtëzakonisht i mirë, sidomos në aspektin financiar. Dhe tjetra është për herë të parë me stadionet, paktën stadione, këta tre këngëtarë do të performojnë në shishin e qytetit të Ferizajt. Bëhet e ditur se kjo ngjarje do të jetë prezente në Ferizaj me datat 27, 28 dhe 29 korrik, ndërsa po vlerësohet se është përzgjedhur komuna e Ferizajt si vend miqësor dhe vend i vlerave të mirëfillta kulturore. Po gjithsesi është një si themi një shans jashtëzakonisht i mirë për neve, edhe për audiencën edhe për mbrëmjtarët tonë. Me stadione kjo kompani ka zgjedhë qendrat më të njohura ose si themi më promocionale që janë edhe në Kosovë dhe Shqipëri, sepse ky lloj koncerti mbahet edhe në qendrat më të në Shqipëri, si në Korçë, në Gjirokastër, në Elbasan, Tiranë. Më sa i poshtë mbrëmë ka qenë në Gjakovë, disa video sa i poshtë ka qenë në Gjakovë dhe jo zakonisht ka qenë interesant. Edhe po prisim Ferizaj që do të mbahen tre net, do mbahen tre net e vikendit, në këtë farë agjende që kemi publikuar ditëve të kaluara, është 27, 28, 29, do të jenë sheshe do tjetë i rezervuar për këtë kompani për festën e miqësisë. Dhe më thonë, përveç asoj pjesës promocionale që kanë, këta do të afrojnë një program jashtëzakonisht larmishëm të mirë në fushën e muzikës arktuese për mbrëmjtarët tonë, po pse jo edhe për qytetarët tonë. Gjatë aktiviteteve të ditëve për mërgjimtarët që po kalojnë pushimet këtu, janë planifikuar edhe ngjarje të ndryshme të fushës kulturore, përmes të cilave po ofrohen vlera nga krijimet e artistëve vendas. Anketimet nga vitet e kaluara kanë treguar se ata që kanë pasur rast të ndjekin këto aktivitete të përgatitura për ta janë ndarë vërtet të kënaqur me mikpritjen që u ka ofruar atdheu.